të aty në përgjigje që ka dërguar në rrjetet sociale dhe gati kërkush se ka pas qesën e njëjtë me dikën që i ka dërguar në atë rrjet. Zjemi kjo do të thotë, problemi është që testi po den rrjetet sociale, mirë po efekti në për salat të testimit është më i vogël. Nuk është vetë çështja e rrjeteve sociale, është edhe çështja se dëshmojnë zonësit, maturantët se arsimtari ju ka ndihmu, ju ka thonë hapni telefonat, veç edhe çështje të tilla dalin, po s'mund dalin rrjetet sociale. Për këtë arsye, vitin e kaluar në disa klasë, mi po këtë vit në çdo klasë do të ketë nga një monitorues të testit, i cili ka për detyrë ta monitorojë administratorin e testit. Do të thotë detyra e tij vetëm është të shënojë çdo veprim që e bën administratori. Pra si është mas shtes kjo? Mas shtes, e mas tjetër është nëzënsit e një komune, logaritën si me kanë, po thomë shtë nëzënsit një shkolle, dhe për marrë shamë nëzënsit e gjithë dhe dodes, kam u shpërndonë në gjitha qendrat në Prishtinë. Më nëzënsit e mbranda klasës nuk djenë, do të jenë shokë të klasës. Do të jenë përzim nëzënsit të teknikës, të gjimnazëve, të mjekësis, gjithë nëzënsit, dhe sala ku testohet një nëzëns, nuk do të aketë asë një nëzëns të klasës për kace. Këtë ja ka mundësu e Kosova si gjithë? Kërë, po, këto kemi bënë për mes e Kosovës, në fakt edhe vitin e kja ljum e kemi përzim branda një qendre, mirë po ju nëzëns të gjithë një qyteti. Edhe kjo është një mosh tjetë besoj që do t'i prish pak planet për kopjim, mirë po thash rezultatë kanë tërguar që kopimi ka qenë shumë i vogël se sa që delë në rrjetet sociale, dhe të thëmë të drejten, unë po flasë me përgjithësi, që prapë edhe me këto kopime testi maturës prapë është më i besueshëm shumë se sa provimet që organizohen në fakultet. Nga se... Cilat provime? Provimet pranuese. Pranuese. Organizohen në një kohë shumë shkurt, pyetjet bëhen brenda një ose dy dite, dhe besueshmëria aty nëse i bën me analizë do të jetë shumë më ulët se sa ose të paktën vlerëshmëria aty në testet do të jetë më ulët. Tek ne është ne e mirë, po them kështu që merren parasysh të dy vlerësimet, do të thotë në Shqipëri për shembull deri këtë vit nuk e di këtë vit ta fillon mjekësia të i merr student edhe me provim të pranues. Gjithë studentët janë regjistruar vetëm me provimin e maturës. Do të thonë varësisht prej pikëve në provimin e maturës, në Shqipëri është kanë ashtu. Në Shqipëri ka qenë ky sistem. Për zgjedhjen lëndën e parë, lëndën e dytë. Po. Një është një mirë që merren parasysh të dy vlerësimet. Edhe vlerësimi i maturës, po edhe vlerësimi i mbrëmshëm në universitet. Sa i përket formatit të testit, ne nuk e kemi një test vetëm për gjimnaze, një test vetëm për shkolla profesionale. Këto e kam pasur në Sloveni para disa viteve. Nëzënësit që kanë marrë testin e drejtime profesionale nuk kanë pas drejt të regjistrohen në shumicën në universitetet. Nëse kanë dashur me barazuar testin e shkolla profesionale, është dashur me testin e maturantëve të gjimnazit, është dashur ta marrë në një vit shtesë, të mësojë të lëndë të përgjithshme edhe një vit, pastaj të nështrohen edhe një lëndë të caktuar pas një viti për më bu testi i bazë vlerëshëm me gjimnazit. Do thotë kanë pas testet diferencume, mirë po jo të barabarta. Testi për arsim profesional, në fakt, tek ne ka qenë në një grup tjetër, po. I ke pas mundësit më të limitume. Ne kemi menduar që prapë është më mirë një shansë gjithve me marrë një test barabart, dhe shkollat profesionale, nëse nuk dojnë vazhdojnë fakultetin, e marrë diplomën edhe pa hy fare në këtë provim, kështu që mundësit nëse kënë testin e maturës janë të barabarta për gjithë. Jo, po tash imagino, dikush është në zonës në arte, edhe do me shku në arte, e duhet me u testu në matematikë. Jo, testuot në gjuhë, në shkencë dhe në matematikë, që është, po thëmë, kështu është prerje e plan programeve të të gjitha drejtime. Do të thotë, nuk meret matematika e gjimnazit naturore, mi avësit shkollat mjekësisë. Se atë shkolla e mjekësisë ka ndryshe pyetjet? Jo, thash nuk merret plani i gjimnazit, natyror merret çit pyetje e shkollës mjekësisë. Mirë po merren pjesë që mësojnë të gjitha shkollat. Këtu mundet me thonë profesori që... Po përsëri këtu janë favorizumë ata gjimnazit, sepse ata është piece of cake për ata. Atëherë edhe në zëndë se të thëmë shtumë elitar shkojnë në gjimnazit natyror. Në farforma të janë edhe kështu të favorizumë, nga se mundësin nëzënës të drejtimit tjere e kanë me lëndën zgjedhore. Mirë po, si u shëkëptoha drejtorin, edhe nëse marrin biologjin, prapë në gjimnaz, edhe lëndën zgjedhore që është kryesore për regjistrim në mjekësi, nëse është biologjia, prapë në gjimnaze e kanë
orë më shumë në javë se sa shkolla e mjekësisë. Okej. Okay. Deshat ndërhyjnë. Deshat ndërhyjnë nëse po. Padyshim. Është vërtet se tash nëse thuhet se kanë më hyrë teknika dhe gjimnazi së bashku, automatikisht na jepni përgjigje që testi do të jetë i njëjtë. Do thotë do të jetë i njëjtë në matematik, do të jetë i njëjtë në gjuhë shqipe, do të jetë i njëjtë në lëndët që janë përkatëse. Dhe këtu me të vërtet në shkollat profesionale i penalizon fondi orëve. Mund të themi se është një matematik ndoshta e përgjysmuar ose e prerë ashtu që është edhe po e potencon Fatmir. Fatmiri, po në fakt prapë që ajo matematik ka me dalu 4 me 2. Që ajo matematik ose gjuha shqipe në fondi orëve ka me shumë alet të shtjellueshme në 4 orë se në 2 orë. Por u potencua dhe një çështje. Kemi dashur t'ju themi keni të drejtë studimin në të gjitha drejtimet. Është një prerje e drejtë kjo. Kur për shembull 3 vite nxën ston përgatiten për mjekësi. Secilën prej lëndëve profesionale kanë pothuajse të përgatitur.